Teksa kanë përfunduar fazën e parë të plotësimit të formularit A1 dhe A1Z, rreth 1700 maturant në Bashkinë Shkodër pritet të nënshtrohen provimeve të maturës shtetërore. Lira Smaka, pjesë e sektorit të kurrikulës dhe zhvillimit profesional, sqaroi ndryshimet që këtë vit ka pasur matura shtetërore. Matura shtetërore 2023 si vjet ka një ndryshim nga maturat e mëparshme, pasi siç është bërë dhe publike, testi mund të rivlerësohet. Deri tani kemi 1700 maturant që do të nënshtrohen procesit të maturës shtetërore 2023. Këto maturant është menduar të sistemohen në 7 qendra provimit. Këtë vit është zvogluar me 20% numri i qendrave të provimit, si dhe është menduar që provimi të bëhet në mjedise të hapura me sa më shumë maturant, kryesisht palestrat, sallat të mëlla dhe një pjesë e vogël e maturantëve do të jenë edhe në klasa. Zyra vendore arsimore po përgatit jo vetëm ambientet ku do të zhvillohet provimi maturës, ku këtë vit do të jenë 7 qendra të mëdha, por edhe është në fazën e përzgjedhjes së inspektorëve, të cilët do të monitorojnë provimin. Tani ZBA Shkodër po merr masat për trajnimin e gjithë administratorëve që do të jenë pjesë e procesit të maturës shtetërore, siç janë administratorët e provimit, administratorët e sekretimit, përgjegjësit e administrimit të provimit dhe përgjegjësit e katit. Në 7 qendrat e maturës shtetërore është e rëndësishme të themi sepse në këto qendra nuk janë pjesëmarrës maturantë asaj shkolle, por të shkollave tjera. Më herët zyra vendore arsimore ka zhvilluar edhe një sër takimesh me maturantët në kuadër të këshillimit të karrierës, ku në fokus ishte orientimi i maturantëve drejt degëve të tyre të preferuara, por edhe në bazë të tregut të punës. Provimi i parë nis me datën 1 qershor, duke u pasuar nga të tjerë çdo 5 ditë për të përfunduar në javën e 2 të qershorit.